Në takimin e sotshëm do të mundohemi që të flasim për një temë e cila fatkesisht dhe mjerisht gjindet në përmasa të mëdha në mesin e muslimanve të këtyre trojeve. Dhe është një mëkat i cili nuk është mëkat i dorës apo syrit apo trupit në përgjësi, por është mëkat i gjuhës. Të nderuar vëllezër besimtar, do të flasim për sharjen, për ofendimin dhe nënçmimin e tjerëve. Të nderuar musliman, duhet ta dim të gjithë se islami pe qëllimeve për të cilët ka ardhur të realizon, ka qenë dhe përsosja morale besimtarve. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, jam dërguar që të përsosi virtytet e larta të moralit. Për këtë shkak, besimtari duhet të ruan moralin e ti dhe duhet të ketë sjellje, nga e cila sjellje do të jenë dakord njerëzit që jetojnë përreth ti. Gjuha e cila është gjymtyr shumë e vogël dhe e cila mund të bëhet shkaktar i fitimit të madh, pa dhe humbjes katastrofe, duhet të ruhet dhe të kujdesemi për ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush beson në Allahun dhe ditën e mbrëmë, le të fol të mirën apo le të hesht. Andaj gjuha duhet ose të flet mirë, nga e cila ka dobi ai, familja, rrethi, besimtarët, apo përndryshe duhet të hesht. Andaj, para se të thuash një fjalë, para se të ofendosh diken, para se të shash diken, kujdes, analizo, logjiko, llogarit se kjo sharje dhe kjo ofendim çfarë pasoje mund cilë në jetën tënde dhe private, po dhe në atë familjare, po edhe në atë shoqërore. Njëherë, disa musliman e kishin shah njëri tjetrin në pranit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha, mos e shani babën tuaj, apo mos shani nënën tuaj. Than, oj dërguar i Allahut, si ka mundësi që njeriu të shani babën dhe nënën e vetë? Tha, shumë thjesht, ja shani dikujt babën dhe nënën, e ai ja shani këti babën dhe nënën, dhe thot, ky bëhet shkaktar për t'ju shani baba dhe nëna, dhe ky e fiton mëkatin që i shani baba dhe nëna. Për atë shkak, duhet të edukojnë fëmijët tanë, që mos të shani me zveti, mos të ofendojnë me zveti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, sharja e besimtarit është mëkat i madh, fisk, ose vrasja e tij është dalje nga feja. Andaj, këto mëkate të cilët vijnë në jetën tonë shoqërore, duhet t'i largojmë duke i gdhendur sjelljet tona dhe duke i larguar veset që fatkeqësisht janë të pranishme gjatë kohë dhe gdhendja dhe largimi tyre kërkon kohë dhe mund. Po aje që është më rëndësishme, duhet t'i spikatim se këta janë vese. Edhe këto vese duhet t'largohen dhe t'eliminohen nëse dëshirojmë të bëjmë një shoqëri ku do të dominon harmonia, mirëkuptimi, respekti, dashuria dhe solidariteti mes besimtarëve. Normalisht se në anën tjetër sharja në shumë raste dhe momente është bos shkak i zënkave, i grindjeve, i mosmarrveshjeve, po madje edhe i rrahjeve. Po më zot, ma keq, është bërë shkak edhe i vrasjeve mes njerëzve, një sharje, një gabim i gjuhës, ka sjellë deri te vrasja, a vrasja është për mëkateve të mëdha, për të cilët Allahu ka përgatitur dënime të dhëmshme dhe të përjetshme në ahiret. Andaj, i bëj thirrje prindërve, nanës dhe babës, që duhet të edukojnë fëmijët e tyre, i bëj thirrje çdo besimtarit që të llogarit vetveten dhe të kujdeset, të largon nga vetja këtë ves, ajo është sharja besimtarve. E lusim Zotin që për hir të këti muaj të bekuar, me të cilin Allahu na ka bekatuar, të largojmë veset që kemi dhe të pajisim me virtytet e larta, ashtu si kurse i takon një besimtar të mërfilt. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahum ala Muhammedin, wa akhiru davana, anil hamdu lillahi rabbil alamin. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن
تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكون في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.